bar, Lenji bar. Asta ce tu ce blocăm trafic. Mereu, să vă ka një munges totale të kulturës disiplinës në retrotullim. Pra, ku duhet japësh përparësi, si duhet japësh përparësi dhe pse duhet japësh përparësi. Konstatimi vjen disa ditë pasi policia rrugore e Tiranës po përdor disa dron të quajtur edukues. Por, mos përparësia në retrotullime nuk janë vetëm shkelje në mas. Në kryqëzime, rezulton se nuk pritet radha. Don se të fluksi trafikut ka rën, don se në semafor janë pak mjete, sërish tentojnë dhe janë predispozicion për të bërë shkelje rrugore kur duan të fute në kryqëzim, si që është pozicionimi në kryqëzim. Pra, edhe pse në kryqëzim janë tre mjete, një nga këto mjete do dali dhe do të vendoset të pozicionohet gabim për të dali pari dhe për të shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Edhe këmpësorëve në vijat e bardha nuk i jepet përparësi. Madje droni ka konstatuar se kjo shkelje kryhet edhe nga mjetet e transportit publik, si taksit. Në 152 e ka përcaktuar vlerën nga 1000 deri në 3000 lekë, ndërsa në lidhje me mosdhënien e përparësi në rreth është nga 5000 deri në 8000 lekë. Në lidhje me mosdhënien e përparësi këmpësorëve kemi të bëjmë me një vlerë që është 500 deri në 2000 lekë.